Tani ndrojmë teme flasim për zhvillimet e tjera në vend. Të hënën në fshatin Rogov të Gjakovës, një person të shohët të ketë vdekur pasi është goditur nga rrofeja. Si pas policisë së Kosovës raportohet se në një fush është gjetur pa shenja jete viktima mashkull kosovar. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Policia ka njoftuar se dyshohet që viktima ka vdekur si pasojë goditjes nga rrofeja. Ndërkohë me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar për obduksion. Kurse në Ferizaj ka ndodhur një therrje me thikë mëngjesin e ditës